Mira besimtar muslimanë të gjithë vendin festojnë sot Kurban Bajramin. Të shumti ishen ata që falën namazin në sheshin Skënderbej. Kreu i KMSH-s, Bujar Spahiu, uroi besimtarët dhe tha se kjo ditë duhet të shërbejë si një ditë reflektimi. Të bëhemi më të fortë ndaj besimit, ndaj Zotit, më të dashur e solidar me njëri tjetrin. Të ushtrim dorën e ndihmës atyre që kanë shumë nevojë. I lutem Zotit që në botë të mbizotroj paqja dhe prosperiteti mes popujve. Një mesazh në këtë ditë pati edhe për shqiptarët e Kosovës. I lutem Zotit që vëllezit dhe motrat tona në Kosovë të gjejnë durimin dhe maturinë e duhur për të përballur situatat e fundit të tensioneve dhe provokimeve në veri të Kosovës. Festa Kurban Bajramit është një nga ditët më të rëndësishme në kalendarin e besimtarëve musliman, bashkë me Fitër Bajramin.